Mirë, ne do të vazhdojmë të flasim për listat shikuesë nderuar, për qarqet, por jo vetëm, edhe për aktualitetin politik të ditëve të fundit në vend. Me mua në studio është zoti Asllan DOGJANI, kandidat I Partisë Demokratike tashmë. Faleminderit zoti DOGJANI. Faleminderit juve për ftesën. Atëre, jeni pjesë e listës së Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës. Si ndiheni mes demokratëve zoti DOGJANI? Është e vërtetë që unë kam ardhur nga Partia Socialiste dhe tashmë jam kandidat në qarkun e Tiranës për Partinë Demokratike. Dhe gjerasin që të falenderoj kryeministrin Berisha, por dhe strukturat e Partisë Demokratike për dhënien e mundësisë, pra që më dha mundësi që unë të vazhdoj më tej kontributin tim politik që më ndërprerë në mënyrë të padrejtë nga Edi Rama. Duke qenë pjesë e strukturave tashmë dhe kandidat për deputet, unë e shoh si një mundësi më të madhe për të shërbyer qytetarëve shqiptar dhe për të vazhduar atë kontributin tim politik. Nuk është thjesht qëllim në vetvete që unë të marr një mandat deputeti, por qëllimi im është që duke qenë brenda politikës të kem më shumë mundësi për të punuar për qytetarët shqiptar. Unë jam pjesë e politikës që nga viti 2005 kam kandiduar në majoritar në qytetin e Kuksit dhe kam marrë një rezultat në ato vite pas 8 viteve të qeverisë Partisë Socialiste që siç e dinë gjithë shqiptarët, pra të paktën për qarkun e Kuksit nuk kishte bër asnjë lloj investimi në kuptimin figurativ, nuk kishte, po të them, asnjë lloj investimi, çfarë them, s'kishte ngulur asnjë gozhë në Kukës. Dhe pas asaj unë arrita të marrë një numër të madhë votash dhe nuk u shkputa, me gjithë se nuk fitova në 2005-ën, unë vazhdova të ndërtoj dhe të ngrenj strukturat e Partisë Socialiste. Dhe jam shumë krenar që kam punu me qytetarët e Kukës gjatë gjithë asaj kohë, ashtu si që jam shumë i kënaqur sot që atë punë që kam ndërtuar ato socialistë të Kukësit, por dhe kudo që janë, pra kanë ardhë pas meje, sot, sepse kanë një besim të madhë të kunë dhe në një farmënyre ne kemi bërë një marveshë dhe kemi patur një kontratë për të punuar bashkë dhe sot të gjitha njerës janë bërë pjesë e imja pra në kampin e PD-së. Po, në fakt keni një kontribut që ka qenë për qytetarët kuksian, por jo vetëm për qytetin e Kuksit, tashmë jeni pjesë e qarkut të Tiranës. Sa të vështirë do ta keni, zoti DOGJANI, që të bëni situash të shfaqni gjithçka që ju mund bëni për qytetarët e Tiranës, të cilët nuk i njohin në një farë mënyrë, dhe nëse i keni kërkuar zotit Berisha që t'jeni pjesë e listës në qarkun e Kuksit, atje ku ju njohin dhe njohin dhe kontributin tuaj më së miri. Sigurisht, unë jam kandidat në qarkun e Tiranës, por më është caktuar një zonë e Kamzës, Bathores, Paskuqanit, por unë kam mbi 30 vite që jetoj në Tiranë, dhe këtu kam njohet e mija, nuk vi nga hiqi, por vi nga një jetë e gjatë publike që kam patur edhe si drejtues i policisë shtetit, ku kam dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh për sigurimin e rendit të qetësisë, duke filluar nga Gjirokastra, në Fier, në Vlorë, në Tiranë dhe në Shkodër. Dhe në Tiranë kam punuar shumë kohë, por desha të them që në zonën në cilën unë jam caktuar të i përfaqësoj, është zonë e cila është me të ardhur nga gjithë Shqipëria. Dhe jam dëshmitar vetë se si banorët e bashkisë Kamzës flasë, jo vetëm ato që janë autokton, pra, por ato të ardhurit me mund dhe me djerës në fillimet e tyre të viteve demokracisë kanë ardhë si tushë edhe me plasmas, kanë ndërtuar nga një kasole dhe sot falë punës tyre, përkushtimit tyre, kontributit tyre, djerësës tyre, ato kanë arritë që sot kenë kushte shumë herë më të mira se sa në vitet e kaluar apo anë nga kanartë. Kjo zonë pra është e përbëhet edhe nga Tepelenas, nga Vlora, nga Gjirokastra, nga Fieri, nga Skrepari, nga Shkodra, nga Kuksi, nga Hasi, Tropoja, nga Dibra, pra janë gjitha komunitetet. Dhe unë jam shumë krenar që më kanë caktuar këtë zonë sepse vi nga shtresat e tyre dhe jam shumë i kënaqur që do më jepet mundësia që të punoj me këta njerëz të ndershëm, njerëz të mirë, ashtu si
flas të gjithë shqiptarët me mund dhe me djerës, por unë po flas për zonën në të cilën profesoj. Po. Dhe unë do të bëj maksimumin për ta, pasi ato realisht kanë shumë nevoja, megjithëse është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe në infrastrukturë, në shkolla, në ujësjellës, kanalizime. Ashtu si që po thoja dhe që pares, sepse një pjesë e mirë e këtyre banorëve janë të ardhur nga zonat e veriut, dhe është bërë dhe një investim jashtëzakonisht i madh, si që është rruga e Durrës Kukës, pra rruga e kombit, që në një farë mënyre do të ndikoj jashtëzakonisht shumë Qart. Në mirëqenien dhe në të ardhmen e këtyre banorëve dhe në lëvizjen e lirë dhe të shpejtë midis, sepse një pjesë e familjeve janë ndarë, pra një pjesë banojnë në zonat ku kanë qenë dhe një pjesë e tyre kanë ardhur këtu. Në fakt, zoti Dogjani, për të rikthyer dhe njëherë listave, ju keni një pozicion, jeni 12 në listë, dhe keni gjitha mundësit që t'jeni deputet në mandatin, në parlamentin e ardhshëm. Një pozicion i mirë, po ashtu dhe për zotin Islami, i cili një tjetër kandidat i pavarur, po ashtu sikur se dhe ju, por që sigurisht që ka shkaktuar mjaft pak najsira, mund të themi në kampin demokrat, të atyre demokratit të cilët kanë kontribuar, kanë qenë pjesë e partisë demokratike e që nuk do t'jenë në parlamentin e ardhshëm, pasi disa për tyre madje nuk kanë qenë fare në lista. Sa të drejtë e shihni reagimin e tyre? Shko, reagimet në situata të tilla janë normale. Unë nuk mund të komentoj brenda kampit të partisë demokratike për shkakun se nuk e njoh mirë kontributin e këtyre kandidatëve ose deputetëve që kanë lëvizur, por unë do të thoja që duke parë listën e atyre që janë ose kandidatët të cilët janë vendosur për t'i përfaqësuar, mendoj që është, me aq informacion që kam unë, mendoj që është një kamp shumë i mirë, pra flas për personat që janë vendosur, që duke u nisur edhe nga CV-t e tyre, por edhe nga njohjet e mia të mjaftueshme që kam, mendoj që do të siguroj një fitore të partisë demokratike. Unë realisht e falenderoj kryeministrin, thashë dhe qëpares dhe të gjithë strukturat e PD-së, cilët për pozicionin që jam rënditur në listën e kandidatëve për deputet, por unë personalisht nuk eci edhe nuk jam indikuar nga vendi ku jam në listë, por unë do të punoj sikur të isha i fundit i kësaj liste, për të fituar Partia Demokratike dhe ju bëj thirrje të gjithë socialistëve të majtë të cilët më njohin mirë që kam punuar me ta që të afrohen dhe të votojnë për PD-n pasi unë personalisht kam bërë një krahasim midis dy liderve. Pra, flas lideri i Partisë Socialiste që është Edi Rama që nuk i përfill në mënyrë kategorike njerëzit sot në opozit dhe imaginojë një nesër në pushtet në rrasë a i mund të vi, që unë nuk besoj dhe nuk ka asilloj arsye dhe nuk ka asilloj mundësie për të ardhë, sepse po të shikosh të gjitha lëvizjet e tyre janë lëvizjet të dështuar dhe shof një njeri që ka dy fytyra, pra një njeri me mask që ndryshe fletë dhe ndryshe vepronë. Nërsa në kraun tjetër është lideri i PD-s, pra kryeministri i Shqipërisë, Ali Berisha, që është ashtu si që shef. Pra, ato që e thot, e bon, ky është ndryshim shumë i madhë. Dhe po të shikoni edhe levizjet e ti, sot shkoni edhe kandidaturën në qarkun e Vlorës, a thu së kur a i do të bonat vetëm kryeministri për një qarkë, si një poni listën e Partisë Socialiste? Në fakt... Ka patur mjaft debate dhe reagime, sigurisht, zoti Male. Në fakt, ai largohet nga Tirana, nuk e hedhë në Tiranë, sepse e dit tashmo se qëfar ka bërë me Tiranë, dhe se sa e duan qytetarët e Tiranës, po gjithë Shqipërisë. Po të shikojmë listën, të them të drejtë në mund ka arkeq për shumë nga ato të cilët janë larguar nga lista, dhe duke krasuar dhe me kë janë zëvendësuar. Se në qofë se largon dikë nga lista dhe e zëvendëson me një më të mirë që mund t'jap një kontribut shumë më të madhë, atëhere
mund quhen edhe të pranueshme. Por fakti që ky lider largon, po marrim për momentin Elisa Spiropalin, një vajzë e cila ka shkolluar jashtë shtetit me një kontribut jashtëzakonisht madh në Partinë Socialiste, aktive, kryetare e Freshit. Por cilë është arsyeja që e largoi? Arsyeja është sepse këto u konfliktuan që në momentin kur kjo kandidoi për kryetare të Freshit. Dhe në këto momente ai kërkonte të vinte dikë tjetër dhe u hakmor ndaj Elisës. Që nga ky moment Edi Rama nuk ka pranuar që të funksionojë sistemi i zgjedhjeve në parti. Dhe unë kam provuar edhe në qarkun e Kukës. Pra, në momentin që dështoi, pavarësisht se bërë gjitha përpjekjet që të mos fitonte Elisa Spiropali, po të fitonte dikush tjetër, dhe nuk ishte e mundur, pra nuk arriti ta realizonte këtë, atëherë ai vendosi të emërojë kryetar partisë, siç ishte rasti Kukësit, që ky është shkaku që ne kemi filluar konfliktin bashkë, pasi emëroi një kryetar partie pa pyetur strukturat e partisë. Dhe ky është akmar ndaj Elisës. Po ti shkosh me radhë ti bësh një analizë kandidatëve për deputet. Kandidatët cilët janë heqë janë Ilir Gjoni, Arben Malej, janë potencial në Partinë Socialiste. Një largim e ka dhe në listat e Partisë Demokratike. Sigurisht, unë flas për këto të cilët i njoh dhe kam punuar me to rreth 4 vite që e njohim njëri tjetrin, cili është kontributi i tyre. Pastaj arsyet pse janë larguar, qoftë Arben Mala, qoftë Ilir Gjoni, qoftë Elisa, pra këto e kanë kundërshtuar Edi Ramën për shkak të mos respektimit të vlerave dhe parimeve të demokracisë, mos respektimit të statutit. Dhe ky njeri, i cili hakmerret sot, duke vendosur rreth vetes tarafin e ngushtë njerëz të cilët ka lidhje personale, pra tregon se kush është fytyra e vërtetë e tij. Dhe me lëvizjet e kandidatëve ai ka treguar 1% të fytyrës vërtetë të tij. Kur të arrin ta njohin shqiptarët, do të jetë shumë vonë ndoshta. Po, në seancën e fundit parlamentare, zoti Berisha foli për ato të cilat ai cilësoi si lista të zeza për ndërhyrje të Lëvizjes Socialiste për integrimin për caktimin e kandidatëve për deputet në listat e Partisë Socialiste. Madje ka zërat paktën aspekti mediatik që edhe Vexhimu Çmata i pari në qarkun e Kukësit të Partisë Socialiste është një i përcaktuar nga Lëvizja Socialiste për integrim, është personi i cili, si thua, zuri vendin tuaj, zoti Dogjani. Sa të vërteta janë këto? Unë nuk mund të flas konkretisht me emra, por jam i bindur që kjo është punë pazaresh. Po të marrësh momentin kur që nga dreka e Gjirit Lalzit, Edi Rama ka filluar të ndryshoj mënyrën e të sjellurit me deputetët, por dhe me kryetarët e partive, sepse mendonte që duke ardhë në koalicion me LSI-n, mund të fiton të zgjedhet, dhe filloj të përqmonte dhe të nënvlesonte strukturat e Partisë Socialiste. Por, ai i ka bërë logarit gabim. Koalicioni me LSI-n e ka fundosur dhe i ka sjellur shumë herë më shumë minuse se sa në qofse nuk do të kishte koalicion me LSI-n, sepse një ndër faktorët që ose shkaqet që unë kam debatuar në mbledhjen e grupit dhe jam larguar nga grupi, pavarësisht se unë kisha kohë që e kisha filluar dhe arsyet e mia i kam bërë publike për një kohë të gjatë për opinionin publik nëpërmjet medias, por ajo atë ditë ka qenë shkaku që unë u largova nga grupi i koalicionit me LSI-n. Çfarë mund t'u themi? Unë këto që po t'i themi ja kam thënë në tavolinë. Çfarë mund t'u themi qytetarët shqiptarë ne tashmë për korrupsionin? Çfarë mund t'u themi për 21 janarin kur u vran 4 veta, ku shkaku ishte bloku i korrupsionit që ne dolëm në bulevard? Unë kam qenë përpara kryeministrisë me shumë qytetarë të Kukësit. Dhe pikrisht duke nisur nga ky koalicion, duke nisur nga kjo marrëveshje, unë mendoj që realisht ato që tha kryeministri mund të jenë vërteta dhe kjo është punë pazaresh, sepse s'mund të heqish disa kandidat ose disa deputet aktual edhe ti se vendosh me Erën Braçin apo me Koqë Kokullimin apo me disa njerëz të tjerë të cilët nuk kanë asnjë lloj kontributin për Partinë Socialiste. Erën Braçi nuk ka kontribut. Më fal Erjon Velin, më fal. Me Erjon Velin, kërkoj ndjes. Pra ose me edhe me Vexhimu Çmata në Kukës.
Qartë. Cili është kontributi i këtij zotërie që në Partinë Socialiste, që sot kërkon të përfaqësojë qytetarët e Kukës? Si do t'i vlerësojnë nesër këto socialistë? Sa besim do të kenë këto socialistë nesër, sepse në fund funit, të gjithë ata përveç idealeve presin që nesër të kenë një mundësi më të madhe, punësimja, shkollimja, domethënë të rritet mirëqenia e tyre. Po, zotë të gjani edhe një pyetje të fundit sepse edhe kohën e kemi të kufizuar. Për të folur tani për seancën ku ju bashkuat votat me majorancën për shkarkimin e Ilirian Muhos, si antar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka patur një konfrontim të deputetëve socialist me Kastriot Islamin. Ju patët presione nga deputetët socialist? Them të drejtën, unë personalisht e kam shpjeguar votën time edhe jam i bindur sa herë të mbjer mundësia në të njëjtat kushte të njëjtin veprim të bëja. Sikur tisha ose jo i pavarur apo me çfarë lloj partie politike, sepse kodi zgjedhor kishte të përcaktuar qartë që sa antar të KQZ-s i takojnë opozitës dhe sa majorancës. Ashtu siç më vjen keq atë ditë jo vetëm me zotin Islami, por edhe me ne erdhën disa nga kolegët tonë, të cilët një pjesë e mirë sot janë jashtë listës partisë, pavarësisht se ndoshta duke qenë Gazmir Bishka, ndoshta ata kishin menduar që duke bërë veprime të tilla me ne mund të ishin preferuar te kryetarit, por në fakt nuk ndodhi një gjë e tillë, gjë që më vjen keq që edhe tek ne pat një farë presioni, dikush mori edhe kartat e votimit dhe për të ndërhyrë dhe për ndikuar në ndërgjegjen ton për të votuar. Mandati i deputetit në momentin që merret, pavarësisht se ne jemi në fund të mandatit, përdoret sipas bindjes brendshme të deputetit. Dhe realisht unë në vitin 2009 kam pas një ofertë nga Partia Demokratike përpara se të bëj koalicionin me LSI-n për t'u bashkuar majorancës. Dhe sigurisht që unë po t'i bashkosh në atë kohë, mund t'isha edhe ndoshta edhe pjesë e qeverisë. Por në mënyrë kategorike kam qenë i bindur që nuk do ta bëja një gjë të tillë dhe nuk e kam bërë dhe përsëri po të m'jepet mundësia nuk e bëj. Pse? Unë kisha marrë mandatin e socialistëve dhe kisha menduar të ishim edhe në pushtet dhe në opozitë. Por në kushtet që jemi sot, unë personalisht nuk kam ikë me dëshirë nga Partia Socialiste. Më kanë detyruar ose më ka larguar lideri i partisë dhe unë kam ndryshuar për të qenë ai që jam, për të mbetë ai që jam. Sepse shumë mirë mund të kisha qëndruar atje, tulsha kokën dhe të kisha të mos ndryshoja kampin politik, kur gjitha partit janë shqiptare, por do të kisha ndryshuar në personalitetin tim, në karakterin tim. Dhe arsyeja që unë kam ndryshuar është sepse kam hyrë në politik, duhet kontribuoj në politik, duhet vazhdoj të jap kontributin tim në shërbim të interesave qytetarë shqiptar. Dhe nuk ka qenë dëshira ime, por jam larguar për shkak të mungesës demokracisë brenda Partisë Socialiste dhe uzurpimit Partisë Socialiste nga një individ. E shikoni që bon, vizjet e këtyre kandidatve për deputet, vendosja e njerëzve të ti personal, do të thotë që ai ka pengesën më të madhe Partinë Socialiste, dhe nuk mendon që Partia Socialiste të vinë pushtet, po ai mendon që se si bëhet vetë kryeministër dhe të plotësoj interesat e ti personale. Dhe kjo është fatkesi që ajo parti që ka shumë intelektual, të arrin të nështrohen nga një individ, si që është Edi Rama. Por që nuk do të ketë mundësin të fitoj, sepse tashmë qytetarë shqiptarë e shojnë se kush është ai dhe kush është Asllan Berisha. Zotë Dogjani, unë ju falenderoj për prezencën tuaj në ABC News. Faleminderit juve. Ishim me zotin Asllan Dogjani, shikues nderuar, kandidatin për deputet të Partisë Demokratike. Këtu përfundojmë dhe këtë edicion informativ së bashku dhe transmetimin e drejt për drejt të nisur që prej orës 13, por që një pjesë të mirë sigurisht ja ka zënë dhe komisioni hetimor për incidentin Rama Ceka. Ne ndajemi këtu bashkë, mirupafshim.